Me 10 hektar tokë bujqësore në njësinë administrative Bërdici janë të papunuara për shkak se një pjesë e kanaleve kulluese janë të bllokuar nga mbetjet dhe bimësia, duke nxjerrë sistemin jashtë funksionit. Këto kanale përfshi edhe ato kulluese shfaqin një mori problematikash, duke u kthyer në problem për fermerët e Bërdicës. Prej kohë është sistemi vaditës në njësinë administrative të Bërdicës është jashtë funksionit. Një pjesë e mirë e kanaleve kulluese por edhe vaditëse në këtë njësi janë të mbushura me bimësi dhe asnjë prej institucioneve përgjegjëse nuk ka marrë asnjë mas deri në këto momente për pastrimin e kësaj bimësie. Ndërkohë kjo gjë ka sjell edhe një problem të theksuar tek fermerët të cilët një pjesë e madhe e tyre i kanë lënë tokat papunuar për shkak të mungesës së ujit për vaditje. Edhe kanalet e kullimit të ujrave janë bllokuar në shumë segmente. Fermerët kërkojnë që të ndërhyhet për t'i dhënë zgjidhje këtij problemi, pasi sipas tyre shumë familje kanë të lidhur jetesën me prodhimet bujqësore. Se i të konë sistemet vadisë në Bërdis, që në Bërdis mesme, atje në Bërdis të madhe që i thonë, ashtë permisuti që se e kanë shuhu i kusë, për në Bërdis të mesme, asë që bëhën fjallë puna vaditës. Ka në i person që ka, po një pjesë e mirë, jo. Edhe ka që është punë, të që që qa bëhën, e se që dhe të bëhën nuk e di. Unë përvedi... Jo, dispononi tokë? Unë kam 7 dëllim në rrugë dhe regatit, se tu ma shpijet ma ka marrë rruga, edhe s'kam problem, se këtu s'kam pas problem, se kam shpimin tem edhe kam vadit. Po të që s'kam që vadit, zonë këtë më lishtin. O kurse atje për deris i të që për ju flasë, ju nuk di në nërshimin këtë punë. Kemë mërmosa si buka hatë për ditë, edhe kja punë duhet se e bima, e është dhe pësa është bim që në ushen nezën, e një loj. Po mërzi sa është, edhe e dënë vëditje, dënë një smete prashitje, tona kushe, të që janë harruat a mund. Futi kultivator një të edhe më në punë, po më të bërë dhe ti zitëriste dhe i kuja mund. Duket si ish komunat sot njësi administrative nuk kanë patur as njëherë fonde të mjaftueshme për të ndërhyrë, duke bërë që me 100 hektar tokë të ngele djerë, për shkak të mungesës e vaditjes dhe kullimit.